Në shumë shkolla të ish-komunave situata paraqitet mjaft problematike. Shefi i zyrës arsimore në bashkinë Shkodër, Ludovik Vukaj, thotë se pas verifikimeve, sidomos në shkollat e zonave malore, konstatohet amortizimi të skajshëm i godinave dhe mungesë totale e ujit. Dikun më shumë, dikun më pak kanë pas probleme. Kanë probleme se me lorë në shumë njësi administrative, sidomos në zonat e thava, probleme në furnizimin e ujit. Me anekset sanitare, jo pak mund jenë dhe problemet e damtimeve në mulesa, fjallë, qative, tjere, tjere. Jena shkolla që ka një numër të voglë në zansës dhe po thuj si nuk ka vundor, nuk ishte vundor si herë nërta. Por me krimin e bashkisë së madhe, drejtori Vukaj evidenton edhe neglijencën e rojeve të shkollave, ku si rezultat të gjëndje tyre po degradon akoma më shumë. Po hasemi tesh edhe një fenomen tjetër, jo të kangëshëm, që ty kalu me bashkin ato, të më thonë, rojet, ose ato mrapavia dikush me këtë në zonove i praktisë e shkollë dhe po shohim dambime. Me gjitha të, si pas Vukaj në bugjetin e këti viti, ndërhyrja në këto shkolla do të jetë prioritet. Në por planifikojmë maksimalisht më në bugjetit tonë mundësime ndërhymjes për kjo ndërhymjet pjesme pra riparime, kjo të dhe për rekonstruksione. Donë se vitet e fundit Shqipëria po krenohet me digitalizimin e sistemit arsimor, realiteti tregon se jo vetëm ky proces është larg, por madje shkollat kanë mbetur në vend në mbrapa.